është bërë tashmë një vind nga shfaqja e COVID-19 në Shqipëri, që prej marsit të vitit 2020, Shqipëria vazhdon të jetë mbërthyer nga kriza e pandemisë. Pasojat e kësaj krize në ekonomi shfaqen të rënda nga dita në ditë, falimentim biznesesh, shtimi papunësis, rënje e fuqisë blerëse, e prodhimit vendas dhe e shkëmbimeve tregëtare, por çfarë humbën njerëzit në këtë vit pandemik? Qytetarët e Gjirokastrës listojnë disa nga problemet me të cilët janë përballur deri më tani. Morë shumë keq financiarisht e të gjitha janë. Probleme nga më të ndryshme. Juve ju kanë ndikuar në punën që bëni? Plotësisht. Ky vit pandemik ka qenë vit i vështirë në përgjithësi, që është në rang botëror, nuk është vetëm Shqipëria. Paralizuar zhvillimi ekonomik, ndashë turizmi, ndashë shërbimi urban, ndash të gjitha janë gjithatë, janë lidhur. Për qeveri ka probleme, ka një malë në probleme, ka një malë, vëndi ka ngelur në regres, nuk esën para këshu Shqipëria me këto. Me monopole, metropole, me konkurencë të pandeshme, me një gjëllin të pabarabart. Ne shikojmë, ka stagnacion ekonomik, nuk ka zhvillim ekonomik, vëndi ka ngelur, janë të ndërtura, janë komplekse. Po shumë gjëra kanë munguar në kryesore, është s'ka punë kryesore, njëtë janë pa punë, edhe marrë rrugën kur vetë këta të nejtë. Katastrofë totale, në të gjitha, stres, moral, të gjitha, pa punësi të gjitha. Qëtë të ndikojtë, ja shife vetë, ja rruga, në ku e ke. Deri të ashti, në kanë lënë, do me thënë në mëshirë të fatit. Po përse? Pas një mbështetje. Unë me gjithë grua me koronë, më dhanë 2 milion lekë dhe shteti asë një kindarkë. Këtu, popullisht në ditë të zesë. Në një vit pandemik, në total janë infektuar 114.000 persona, ndërsa 1956 prej tyre kanë humbur jetën, ndërsa në një vit të vështirë, Shqipëria është ende duke u përpjekur të përballë COVID-19.